Një javë nga proteste e 12 nëntorit, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i bën thirrje qytetarëve të bashkohen. Pjesëmarrja e mbar qytetarëve shqiptar, e të rive, të rriturve, të moshurve, jashtëzakonisht i rëndësishëm për triumfin, për ngadhënimin e opozitës, por të shoqërisë shqiptare dhe të Shqipërisë në tërësi, ndaj këtij regjimi të cilin sot mediat më të mëdha të botës e cilësojnë si një shtet të falimentuar dhe qeveri të korruptuar. Në komunikimin me mbështetësit e tij në rrjetet sociale, ish-kryeministri Sali Berisha nuk jep detaje për skenarin e zhvillimit të protestës. Nuk është një xhiro, është një demonstrim i fuqishëm i forcës qytetarëve shqiptar, është një inaugurim i përballjes me këtë regjim absolutar, një refuzim i plot i monizmit të Edi Ramës. Referuar primareve dhe dështimit të bashkimit të Partisë Demokratike për dalje në vendore të 2023-shit me kandidatë për bashkët, Sali Berisha tha se nuk të rishet nga primare dhe ftoi çdo qytetar të shpall kandidaturën e ti. Kam qenë, jam dhe do të jemi hapu që çdo deputet i kësaj partie, çdo eksponent dhe çdo antar i kësaj partie të kandidoj, të propozoj cilin do për primare. Po jam kur i hapur të heq dorë nga primare, as dhe të zëvendësoj primaret me sondazhet. Pasi samiti procesit të Berlinit u mbyll me nënshkrimin e tre marrëveshjeve për lëvizjen e lirë të qytetarëve mes gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe njohjen e diplomave universitare e profesioneve të lira, Sali Berisha tha: marrëveshjet e firmosura në samitin e Berlinit nga gjashtë vendet e Ballkanit groposen, si të thuash, projektin e Ballkanit hapur kur Rama Vučić e përdorën për bizneset e tyre personale. Mori fund kjo.